Gjat Karabatas, ashtu si fundur e than edhe banor të zonës, por edhe përfaqësues të opozitës, protestat nuk do të ndalen dhe do të vijojnë. Ka njësur tashmë marshimi deri në pjesën ku është vendosur Trau dhe do të shohim se si do të vijojë pikërisht ky marshim i qytetarëve të Divjatës. Po, ka nisur ky marshim të ndërruar shikues, ndërkohë që Ervis Kuçi ndodhet në këtë raportim të drejtë për drejtë në transmetim live në News 24. Është një rrugë 2 apo 3 kilometër që do të përshkohet deri tek vendosja e Trau të shkojë një formë organizimi e ditës sotme që kanë vendosur protestuesit. Siç dëgjuat edhe deputetin Koreshi, sa herë që të vendoset Trau, apo sa herë që do të ketë tentativa për vendosjen të Trau, përsëri protestuesit do të jenë aty për ta hequr atë, duke rënë në kundërshti të plot me këtë vendim të Ministrisë Mjedisit. Jemi drejt për drejt, ky është rrugtimi pra që po bëjnë protestuesit deri tek Trau që të çonë në parkun e Divjakës. Po, po Ervis. Pra, shohim që ka njësur këtë marshim i banorve të Divjakës dhe jo vetëm, deri në mjediset ku është vendosur pikërisht Trau, do tjetë një rrugë e cila pritet të përshkohet në këmp nga banorët. Nuk është tentuar që të blokohet pikërisht kjo rrugë e cila të qonë ka mjediseve të Traut, por do të vijojnë të ecin në këmp deri në zonën e hyrjet parkut të Divja Karavasas. Aktualisht nuk është të shohim punoj një policie, cilët një ditë më parë vendosën edhe një kordon sigurie në mjediset atje ku është vendosur Trau. Sot protesta nuk ka shoqëri të uniformave blu. Do të shohim deri në fund se si do të vijoj ky marshim, i cili do të finalizohet pikërisht aty ku është vendosur Trau, pra në hyrje të parkut kombëtar të Divja Karavasas. Po, qëndrojmë drejt për drejt me pankarta në duar. As 1997 nuk na ka... Po, shohim që policia ndërkohë po i paraprin protestës banorëve të Divjakës. Shkojmë pikërisht në atë drejtim ku po shkojnë edhe protestuesit për të krijuar ndoshta edhe atë që një ditë më parë ishte një kordon sigurie për të penguar heqjen e Traut, por që nuk arritën dot që t'ia dilnin pra qytetarët dhe banorët e hoqën pikërisht atë barikadë dhe shpresojmë që tani më të jetë e hequr, sepse nuk e dim se çfarë është bërë gjatë këtyre momenteve, nëse është vendosur sërish apo jo. Ndërsa banorët janë vendosur që të mos lejojnë pikërisht bllokimin e rrugës dhe vendosjen e barikadës elektronike. Po, vjen të duket kjo pankar që nisa ata citoi pak çast më parë, as 1997 nuk na ka ndaluar këtë që na ka lënë nëna natyrë për pyetjen e Divjakës. Pra, aty ku po drejtohen të gjithë këta protestues. Shohim që edhe policia po. Edhe policia po operon në të gjithë zonën, shohim që uniforma blu shkojnë drejt vendit ku janë drejtuar edhe protestuesit. Përkohë që rruga pikërisht është drejt zonës ku është vendosur edhe Trau në hyrje të parkut kombëtar të Divja Karavasas. Ka nisur këtë marshim protestuesit prej rreth 5 minutash. Protesta e lëmë për ditën e sotme, u organizuar për në orën 10:30, e pesta për nga rradha, sepse ka patur protesta edhe përpara se të vendosej Trau. Në momentet që u shfaqën punimet e para për të, banorët u alarmuan dhe u organizuan për të ngritur në protest. Sikurse përmendet edhe gazetari Kuçi, nuk ka ende një reagim zyrtar nga ministria, qoftë edhe si përgjigje për këto protesta të vazhdueshme që organizohen në mbështetje janë edhe deputetë të opozitës. Zoti Koreshi foli pak momente më parë për News 24, duke shprehur vendosmërinë se sa herë që Trau të vendoset, aq herë do të ketë edhe veprimin për ta hequr atë.
Kjo është rruga që po ndjekin deri tek Trau, sepse po marshohet atje, nëse protestat e tjera kanë qenë në vend fiks, pra ke Trau, ku ka patur edhe tensione ditën e djeshme. Sot është në formë marshimi, janë rreth 2 apo 3 kilometra që shkohet deri atje. Përvis. Ne vazhdojmë të marshojmë të bashku me banorët të zonës dhe përfaqësues të opozitës drejt zonës hyrëse të parkut të Divjak Karavaspas. Ndërkohë që kjo protest mësohet se do të vazhdojë nëse nuk ka një ndërhyrje nga ana e Ministrisë së Mjedisit për pezullimin e këtij vendimi dhe për të të një vendosje së Traut. Dhe vetëm kjo është mënyra që mund të shqetësoj banorët e zonës dhe ata që operojnë pikërisht me biznese në këtë zonë për të vijuar normalisht aktivitetin e tyre në një ndër zonat më të frekuentuara pikërisht bregdetit të zonës jugut, nëse do ta quajmë të tillë, dhe për të vazhduar pikërisht punën e tyre në ato që njihen si restorante tradicionale të gjithë kësaj zone. Po, ndërkohë edhe një rrëvit përsa i takon forcave të rendit, policisë nuk shohim, të paktën në këto momente që marshohet, nuk është se shohim prani të forcave të rendit. Nuk e dim nëse si do të jetë situata atje, nëse do të ketë një kordon, si ditën e djeshme. Deri më tani nuk ka tani të uniformave blu në marshimin e banorve të Divjakës, por në AIFA arritëm të shihnim, ka pasur pikërisht një spostim të forcave policore nga mjediset e bashkisë, ashtu si kundër ishte lajmëruar më herët, ku do zhvilloi protesta, drejt zonës së parkut të Divjakës. Kemi parë automjetet e policisë dhe patrullat që janë spostuar pikërisht pa mjediseve të hyrjes së këtij parku, dhe nuk e dim nëse ka një kordon policor, por jam i sigur që do të jetë vendosur një kordon policie për të ruajtur paksa edhe qetësinë për mos të përshkatzuar situatën, ndërkohë që ne vetëm pak për paranisjes së kësaj proteste mësuam që Trau nuk ishte vendosur, ka pasur një tentativë për rilidhjen e energjisë elektrike, por që më pas është lënë në mes, me pretendimin që mund të kishte një protest dhe mund të dëmtoheshin pikërisht protestues dhe ata që mund të mblidhen pikërisht pranë mjediseve të këtij parku. Ervis, me aq sa mund të shohësh dhe të dallosh, ka krahasim të numrit të protestuesve nga dje sot, ka një tkurje të tyre apo janë gati të njëjtë në numër? E kanë fjalën për nga insistimi për të protestuar. Me aq sa shoh, ditën e sot ne ka më shumë protestues qasuar me një ditë më parë, kjo edhe për faktin që sot është cilësuar si një lëvizje qytetare, ajo që po bëhet, një lëvizje për të mbrojtur Divjakën dhe zonën turistike të saj, çka e bën që edhe prania e qytetarëve të jetë edhe më e madhe, ndërkohë që edhe kjo nisën ka e organizuar në të tillë formë, është menduar për të nisur sa më shumë qytetarë drejt zonës së parkut, për të marrë edhe ata banorët të zonës që jetojnë pikërisht përgjatë kësaj rruge e për të grumbulluar të gjithë pranë mjediseve të kush vendosur pikërisht të Trau. Por numri i qytetarëve, krahasuar me dje, është më i madh, ndërkohë që ka pasur edhe thirrje të vazhdueshme edhe në rrjetet sociale pikërisht për këtë situatë dhe për të lejuar qytetarët që të bëhen pjesë e saj. Unë do tentoj t'i afrohem njëherë deputetes Ilda Dhori, e cila është pjesë e këtij marshimi, për t'i marrë një mendim. Zonja Dhori, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për prezencën. Jeni sërish sot pjesë e këtij marshimi. Çfarë do të thotë kjo për ju dhe për qytetarët e Divjakës? I falenderoj gjithë qytetarët e Divjakës, të cilët kurrë nuk më kanë zënjur në qytetarinë e tyre dhe në qëndrimet e tyre dinjitore, sidomos kur bëhet fjalë për le të themi tentativën për të shtypur të drejtat
e tyre, kur bëhet fjalë për tentativën për të dëmtuar, aneksuar, privatizuar një pronë dhe pasuri kombëtare. Kur nuk e ka lejuar Divjak qytetarët e saj të dëmtohet qoftë edhe le të themi një gjete aty parku kombëtar edhe gjatë trazirave të 97. E ka mbrojtur fizikisht Divjaka dhe sot e ka një pasuri e ka por i takon. I takon këtyre banorëve që e kanë mbrojtur, e i takon kur askujt nuk i bien tendërmand, i takon këtyre njerëzve që e kanë pasur këtë monument kulture në qendër të prioriteteve të tyre. Kështu që sot unë i falenderoj pa mas për praninë e shumë të numër, për përgjigjen 100% pozitive dhe kjo shumë rëndësishme pa ngjyrime politike. Të gjithë bashkë jemi pro për këtë kaos kundër bllokimit të hyrjes në park, kundër bllokimit të hyrjes në plazhin publik të Divjakës. Dhe kjo është një kaos që do fitohet për të ruajtur këtë pasuri, jo vetëm për këtë banor, ka mirë, nuk është fjala vetëm për këtë, por për gjithë shqiptarët. Për ta pasur pasuri kombëtare të lirë dhe mirëpritim të çdo vizitor ta vizitojë i lirë. Pas pasur nevojë të paguaj, karakter të cilat nuk ja dinë pas kësaj destinacionin final, por pa pasur nevojë para nga xhepat e tyre vetëm për të kaluar, vetëm për të. Ka pasur tentativë për të komunikuar me ministrinë e linjës për sa i përket mosvendosjes së këtij tralli? Kam qenë në komunikim të vazhdueshëm me ministrin, por unë mendoj që salla e kuvendit është piedestali i komunikimit, i shpëndimit, të mendimeve, i të gjimit të njëri tjetrit dhe problemeve të popullit. Dhe ti, kur unë isha në kuvend për të ngritur të çështje, ministria kishte ikur dhe nuk u duk gjë fundi. Pra ministria ishte pseur sepse nuk ka asnjë justifikim, sepse nuk ka asnjë gjallë, asnjë koment për të bërë në këtë rast dhe nuk ka le të themi asë një argument për këtë shkelje, për këtë arbitraritet që po i bëhet këtyre njerëzve. Këtyre njerëzve punëtorë, të butë, njerëzve të punës dhe djerëzve se si detyrojnë atë gjatë kujtë, por që kur nuk e kanë lejuar, që t'i shtypin dignitetin e këtyre njerëzve. Do vazhdoni të protestoni edhe pse është cilësuar një tarife ulët ajo që do të vendoset për turistët? Nuk për tarifën, nuk thidhet fare për tarifën, sepse tarifë nuk do të ketë fare. Nuk do të ketë as të ulët, as të lartë. Dhe këtë ta dëgjoj mirë Mirela Kumbaro, ne flasim për dignitet. Nuk flasim me se sa e ka të fryrë xhepin ministra dhe sa është 50 lekë për ministra. Ne flasim për dignitetin e qytetarëve dhe ata do të lëvizin të lirë në parkun e tyre, të gjithë qytetarë. Si do të vazhdoj kjo, nisëm? Ne do të vazhdoj me reagimin tonë dherët në një spratje për fundimtare të ministrës, krahat e dhe veprimeve në linjën në ligjore, ne do të vazhdoj me reagimin qytetarës, se nuk ka le të themi një drejtësim të madhe se sa ajo që kërkohet nga këta qytetarë, të ndershëm që ka lënë sot punën e tyre, se Divjaka është shumë punë, dhe këta qytetarë ka lënë punën sot për të mbrojtur monumentin e tyre dhe gjithë qytetarëve. Faleminderit. Kemi qëndruar pra në një sim të drejtë për drejtë të deputetes së opozitës në një zorje cila mes protestuesve edhe njëherë ka vijuar të kërkoj pikërisht mos zbatimin e këtij vendimi dhe pezullimin e tij për banorët e Divjakës dhe jo vetëm, ajo ka thënë që nuk është tarifa ajo se çka tentohet të bëhet, por se bllokimi i të gjithë një zone të tërë e cila e ka mbrojtur parkun e Divjak Karavastas edhe gjatë periudhave të vështira, ashtu si kundër janë cilësuar edhe si që është cilësuar edhe viti 1997, e ndërkoj që sot nuk mund të vendoset një barikade e tillë, e cila do të pengoj jo vetëm zhvillimin e zonës, po mbi të gjitha do të krijoj barriera për sa i përket banorëve dhe turistëve që zgjedhin të vizitojnë Divjakën, jo vetëm gjatë sezonit veror, por edhe gjatë ditëve të tjera të vitit, duke qenë se është një ndër zonat që operon me biznese në fushën e turizmit edhe gjatë ditëve të tjera të vitit, pra edhe gjatë sinës së dimrit. Po, Pervis, ku ndodheni tani aktualisht? Është afër distanca me Traun, aty ku është edhe pik ndalimi i të gjithë protestuesve që po marshojnë? Jo, duhet kemi edhe pak
Për sa i përket mbritjes deri në mjediset ku është vendosur trau, kjo është vetëm një rrugë që të çon pikërisht në këtë zonë dhe nuk mund të kalohet nga askund tjetër për të shkuar pranë mjediseve të hyrjes të parkut të Divjak Karavastaz, një rrugë që po përzgjohet të bëhen në këmbë nga banorët të zonës dhe jo vetëm, pikërisht për të treguar që ata janë bashkë në këtë mjesëm. Po ndërkohë janë duke ecur në rrugë kryesore, apo jo, sepse shohim që janë edhe automjetet që nuk është se është ndaluar qarkullimi. Pra vijojnë tjene edhe automjetet, por edhe banorët që ecin. Po, është vetëm një rrugë që të çojnë pikërisht drejt zonës ku është vendosur trau, dhe banorët janë duke ecur pikërisht paralel me ne në këtë aks rrugor për të shkuar deri pranë vendit ku u protestuan ditën më parë. Aty ku pati edhe konfrontime me policinë dhe ku u arritë të mos vendosej barikada elektronike të paktën për ditën e djeshme, ndërkohë që pas të orë më parë, për para njësit kësaj proteste, kjo barikad nuk ishte rivendosur. Sërish, nërkohë që pritet shojmë se çfarë do të këtë ndodhë, pritet gjatë orëve, kur pritet të organizojë kjo protest, të bëjë grumbullimi në mjediset e sheshit për para bashkisë të Divjakës, e më pas kë marshim, deri në zonën ku është vendosur, është planifikuar të vendosë e trau. E kuptoj. Mirë, vjojmë të jemi drejt për drejt, ka ende rrugë për të shkuar deri tek trau, por kjo është e vetëmja rrugë i vetëmi kalim, si që shpjegon edhe Ervis Kuqi për shkuar tek trau, tek parku i Divjakës Karavastaz. Por banorët janë më të shumë në numër se ditën e djeshme, paktën kjo reflektohet edhe nga ana e gazetarve, Ervis Kuqi këtë përmendi pak momente më parë, ndërkohë që janë të pranishëm edhe deputetët, por që janë në, ka, edhe pse është vetëmja rrugë, ka grupime të ndryshme të protestuesve. Foli për News 24 deputeti Koreshi, më pas foli edhe deputetja Dhori, të cilët janë në kundërshtim të plot me këtë vendim të ministrisë për vendosjen e traut tek parku i Divjakës.